Shkojmë tani posërisht tek moti, shikojmë pak në rajon se si është gjendja, mësuam pak më herët se si do të jetë parashikimi në vendin ton por të shohim nëse kemi të reja nga rajoni. Pjesa ku dalin ato hartat e Kosovës, Maqedonisë, Malit të Zi. Po. Atëherë i themi Tanja sërish mirëmëngjes. Atëherë Tanja. Përveç Maqedonisë Veriore, pjesa tjetër Kosova dhe Malizia janë pak a shumë në lidhje të kushte me territorin shqiptar, megjithatë të shohim detajet për rajonin e Ballkanit, përgjithsisht rajoni i Ballkanit është me moto paqëndrueshëm, por konkretisht për Maqedoninë Veriore, Kosovën dhe Malin e Zi, pra e qitet situata dhe duat të veçoj Maqedoninë Veriore, e cila do të ketë vranësira më të shpeshta që në orët e para të ditës. Kemi prezencë rreshtjeve gjatë pjesës së parë të ditës, kryesisht në zonat jugore dhe jug perëndimore, ndërsa gjysma veriore mbetet me kthjellim vranësira në pjesën e parë të ditës, pasi e gjithë Maqedonia është në kushtet e rreshtjeve të shiut, ndërsa Kosova dhe Malizi paraqiten me kthjellime dhe vranësira të shpeshta. Do të kemi vetëm në pjesën pasdite në Kosovë, pjesërisht në gjysmën jugore, prezencë të rreshtjeve të pakta të shiut, ndërsa në Malin e Zi kemi vetëm në zona të izoluara rreshtje shiu. Për sa i përket temperaturave, edhe në rajon ka patur një rënje dhe kryesisht në Ballkanin jugor ka patur një rënje të lehtë të vlerave termike gjatë mëngjesit. Në Malin e Zi temperaturat luhaten nga 9 vlera më e ulët deri në 27 gradë Celsius, presim sot maksimumin në mesditë. Kosova po ashtu temperaturat minimale e maksimale luhaten nga 9 por deri në 23 gradë Celsius, pra kemi një rënje më të ndihshme gjatë mesditës së sotme në territorin e Kosovës, ndërsa Maqedonia Veriore mban vlera të mëngjesit diçka më të larta nga 11 deri në 15 gradë Celsius vlerë të mëngjesit të sotëm, por sërish maksimumi dhe në Maqedoninë Veriore gjatë orëve të mesditës, duke qenë se do të kemi mbi zotrim të vranësira dhe prezencë të rreshive jo më shumë se sa 24 gradë Celsius. Ky është informacioni, rikujtojmë të gjithë shikuesit që territori shqiptar mbetet Blendi dhe Olona me kthjellime dhe vranësira të shpeshta gjatë pjesës së parë të ditës, mundësia për rreshje shfaqet vetëm në shtrirje nga Peshkopia deri afër Korçës, pra vetëm kjo shtrirje lindore, duke përfshirë dhe një pjesë Elbasanit, pjesa tjetër me kthjellime vranësira në orët e pasdites presin prezencë rreshjeve të shiut. Momentet shkurtra në shtrirjen perëndimore përfshirë dhe Tiranën, momentet shkurtra me shet papërfillshëm, por rreshje disi më të konsiderueshme presin vetëm në zonat lindore dhe sonte gjatë natës, nesër mund të kemi që gjatë pjesës së parë të ditës. E sigurt që pasdita do të ketë rreshje në të gjithë territorin shqiptar gjatë ditës së nesërme. Mirë, shumë mirë. Pra, shiu pritet nesër gjithsesi. Faleminderit Tanja për gjithë informacionet që solle sot. Tanja Porja, zonë zotrim me këto gjëra.